Edhe në këtë mbyllje të sezonit turistik, zona muzeale e Gjuadolit për të rëndësisë historike që ka dhe frekuentimit të lartë nga turistët, sërish nuk mori vëmendjen e kërkuar nga institucionet. Për gjatë gjatësisë së saj, godinat e shkatëruara vijnë të jenë rrezik serioz për jetën e kalimtarëve, prandaj banorët apelojnë që institucionet të vënë dorë. Shkodra po humb një pasuri identitare. Moja tash shteti është marrë dikush me këta, për tash smerë të kërkush. Dhe rrezik në ri i gatë, në kalu dikush një këmpësor. Me i rajë të sopë që atjetë, ose i sopë bedorit. Në mërën që janë të teke përës. Në zonë muzeale duhet më marrë kërëtari bashkisë të kërëministë. Donë zoti kërëtari bashkisë që ka orë tani, presim shumë nga i. Të shi, ka të gjitha mundësit që të fifin fundë nga qeveria. Në zotë e nga menarim të këtë se këta kanë maru. Ta s'kanë dhe vetë me fëmur shepa të dhe. So problem për shpia, thotë të shamen e bëjmë për. Bjenë vëshurë, thotë të Ironia vijon me turistët të cilët shohin mbeturina dhe shkatrim në një vend turistik e këto i memorizojnë me fotografi që më pas bëjnë xhiro në rrjeteve sociale. Turistët kanë qejf për mbeturina. Se nuk kanë pa mbeturina në një herë, ata kanë qejf për mbeturina. E pa mbeturina. Në vetë hujë, në vetë. Se për zotën vetë e kanë me hangër buhë një dhja sotë. Sotia, Italia, një. Kurse këtu vini shojnë e bënë e fotografi prej bëdala e kultale. Monumentet e kulturës edhe pse janë pasqyrimi historisë mjera vjeçare, të një populli dhe mjaftër heqës për turistët e huaj, disa prej tyre në metropolin verior, ende vazhdojnë të jenë në rrezik. As projektet e fituara dhe as slogani një viti më parë, ku vetë Ministria e Kulturës tha se do të jetë viti i rietëzimit, duket se ende nuk kanë mbërritur në Gjuadol.